Greqia do të shlyejë kreditë dhëna në kuadër të paketës së parë kundër krizës së borxhit deri në vitin 2031. Me këto ritme Athina synon të humbasë etiketën e vendit me borxhet më të larta në Bashkimin Evropian. Pagesat të cilat do të vinë në rritje vjetore prej 5 miliardë euro do t'i lejojnë Greqisë të shlyejë borxhin 10 vjet përpara se të skadojë kredit, thanë zyrtarët në kushte anonimiteti. Ekonomia greke po rimëkëmbet gradualisht nga një krizë viteve 2009-2018, që e pa atë pothuajse jashtë zonës së euros dhe shkaktoi vite trazirash sociale, ndërsa qytetarët luftuan kundër shkurtimeve të pagave dhe pensioneve të shkaktuara nga masat shtrënguese. Qëllimi ynë është të shlyejmë plotësisht sa 10 vjet më herët se sa ishte planifikuar pjesën tjetër të kredive nga paketa e parë që skadon deri në vitin 2041, tha një nga zyrtarët. Sipas tij, Greqia do të shfrytëzojë një tampon parash për 37 miliardë euro të ardhura nga suficitet primare më të larta se sa ishin parashikuar dhe emetimet e reja të obligacioneve për të financuar shlyerjet. Borxhi publik i Greqisë tani më i larti në zonën e euros pritet të bjerë nën 140% deri në vitin 2027. Kostot e huamarrjes kanë rënë që kur Greqia rifitoi statusin e gradës së investimit në vitin 2023 dhe tani janë më të ulta se të Italisë. Zyrtarët thanë se borxhi publik i Greqisë pritet të bjerë në rreth 135% deri në vitin 2027, potencialisht mbi Italinë, borxhi së cilës pritet të rritet në 138% të prodhimit të brendshëm bruto në vitin 2026. Kriza e Greqisë filloi në vitin 2009 kur qeveria zbuloi një endek gjigant në financat e vendit, të shkaktuara nga dekada të tëra evazioni fiskal dhe shërbime publike të fryera, ndërsa kriza kërcënonte të prishte ekonominë e Bashkimit Evropian. Greqia përfitoi 3 paketa shpëtimi nga vendet e eurozonës dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar në vitet 2010-2015 me vlerë 280 miliardë euro. Greqia pagoi Fondit Monetar në vitin 2022 dhe deri në fund të 2024 kishte paguar 22 miliardë euro nga paketa e saj e parë prej 53 miliardë euro, ndërsa pjesa tjetër do të paguhet deri në vitin 2031. Shumë grek që humbën gjithçka gjatë krizës ende po përballen me paga të ulta dhe inflacion, por ekonomia është rimëkëmbur dhe qeveria pret një rritje prej 2.3% këtë vit, sa dy fishi mesatare së eurozonës, ndërsa borxhi i ekonomive kryesore të Bashkimit Evropian duke përfshirë Gjermaninë dhe Italinë po rritet pjesërisht për shkak të rritjes së shpenzimeve të mbrojtjes. Greqia e ka ulur barin e borxhit me më shumë se 50 pikë përqindje që nga viti 2020 në 147% të prodhimit të brendshëm bruto. Një zyrtar i qeverisë tha se borxhi do të ulet në vitin 2024 si një vlerë absolute për herë të parë që kur doli nga paketa e tretë e shpëtimit në 365.8 miliardë euro.